Pas presionive nda i medias që publikuan listat e patronajistëve të parti socialiste, që shkuan dhe në sekuestrim në kompjutare të lapsi pikale, spak ka ndërmat një tjetër akt të pa precedent da i lirisë medias. Pas publikimit të dëshmisë në uredin dumanit, i cili denonton të episodet të krimit të organizuar, por osi vrasi e madhje dhe lidjet me politikën, Spak ka ndërmarë vendimi duke kërcenuar mediat dhe gazetarët, se nëse publikojnë të dhëna do të dënohen me 5 vite burg, si pas prashikimeve të njënit 195A i kodit penal. Dosja jetimore është në Spak. Ishte kjo institucion që nëzori për gazetarët, për tashmë qëtetajet cekin edhe për fajsues të ekzekutivit, Duket se ka kaluar limitet e lejuara nga propaganda shtetërore, enda e është marë si mas kërcenimi i gazetarëve në Meburg. Urdhej është përgatitur dy ditë më parë dhe është firmosu nga prokuror Doloreza Musabelliu dhe Altin Dumani e Behar Dibra, për duket se edhe vetë prokurorët që kanë nënshkruar këtë urdhër, duket se kanë dekonspiruar jetimet e kanë zirë të dhëna duke rezikuar burgun. Pas i kanë zbuluar zyrë të arrisë e Nuerdin Dumani dhe Henrik Hoxhaj, janë bashkëpuntor të drejtësis, e një edhe në tjërë ndaluar për të publikuar. Por me sa duhet problemi nuk që nga publikimit të dënave thelpësore, si që statusi u si të shmitarve, por është në zjerja në publike disat të dënave, që do të përbëni skandel shteteror, kërë presion nga Ana spak vjenë në një kohë kërë organizatat në dërkomtare kanë dhe alarmin për rënjën i lërisë së medias në vendin tonë dhe kërsenimet e vazhdueshme të gazetarve nga Ana e pushtetarve. E për këtë rast ka edhe një vendim të gjukatës së Strasburgut për rastin e publikimit të të dënave të patronajistëve, ku kër ju kërkua Espak dhe institucioneve shqiptare që të respektojnë të drejtate informimit për interesin publik